Reporteri Veda Gjymshiti kërkon 206.500 euro nga shteti Kosovës pasi u godit nga një pëlic në një protestëve të vendosjes. Artan Qerkini, avokati Veda Gjymshitit, përshkroi rrjedhën e seancës së padisë reporterit kundër shtetit. Shpresojmë se në anë të këtij rasti do të krijohet një praktikë gjyqësore në Kosovë, sipas cilës pra në përveç kompenzimit të dëmit të rregullt, material dhe jo material, gjykata do të bëjë qendrim se do të kompenzohet edhe dëmi që është pasoj e shkeljes të drejtave të garantuara me kushtetut. Zhvillimi i procedurës gjyqësore sipas Qerkinit do të edukoj edhe punonjësit e organeve shtetërore. Në anë të këtij rasti besoj se edhe organe shtetërore, përgatësisht punonjësit e organe shtetërore do të vendisohen dhe do të kuptojnë se veprimet e tyre mund t'i kushtojnë buxhetit të shtetit. Ai bëri me dije se padinë kanë ngritur duke u bazuar në vendimet e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut. Natyrisht se jemi mbështetur në vendimet e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut, e cila gjykatë pra me aktgjykimet e veta ju ka njoft parashtruesve të kërkesave kompenzimin e drejtë të dëmit material për shkak të shkeljeve të drejtave të parapara me Konventën Evropiane për të drejtat e njeriut.